Ka pasur një reagim shumë të ashpër nga ministrja e jashtme Donika Gërvalla për atë që ka thënë Josep Borrell. Zoti Borrell, vërtet, terroristët vrasin policët dhe ju sërrisni të gjithë aktorët. Asnjë fjalë mbështetje për policinë, as kundër terroristëve, ai referuat edhe sulmeve terroristëve në Spanjë si armisore. Pra, fakti që Borrell nuk ka thënë asnjë fjalë për terroristë, ka thënë i bën thirrje gjithë aktorëve, ky është reagimi i ashpër që vjen nga ministrja e jashtme.